Sot do të përgatisim një kulaç të shpejtë e të shijshëm që unë e përgatis gjithmonë kur nuk kam bukë në shtëpi. Si fillim do të na duhet 1 kilogram miell, tek mielli do të hedhim 3 vezë, 60 ml vaj, krip, 1 lugë çaj sot buke dhe 400 ml kos natyral. Unë kam përdorur kos natyral nga Lufra me 3.5% yndyrë. Këto janë të gjithë përbërësit që do na duhen për kulaçin. Vazhdojmë ta përziejmë. Nëse shikoni që brumi është pak i fortë, mund t'i hidhni pak më shumë kos ose mund ta zbusni pak me ujë. Do ta kalojmë te tavolina punës, do të hedhim poshtë pak miell dhe do ta punojmë për disa minuta. Sa më shumë të punohet brumi, aq më i mirë del dhe rezultati. Pasi kemi punuar brumin mirë, do ta vendosim në tavë. Tek tava unë kam shtruar letër pjekje. Do ta hapim mirë. Që brumi të hapet më kollaj, mund të lyeni duart pak me vaj. Do t'i japim këto format me pirun. Do ta lejmë të pushojë 10 minuta. Sipër, sipas dëshirës, mund t'i hidhni edhe gjalp. Gjalpi jep një aromë shumë të mirë. Dhe do ta vendosim në furrë të parangrohur me 200 gradë për 35 deri në 40 minuta në varësi dhe të furrës. Tashmë është pjekur, mund ta leni të ftohet pak dhe e kemi gati për ta konsumuar. Nëse kjo recetë ju pëlqeu, mos harroni të jepni një like ose një koment se si ju duk kjo video. Nëse e provoni në këtë mënyrë, ju bëft mirë. Shumë faleminderit që më ndiqni.